qysh do të me i majt duart kër të lutesh, qysh me ngrit duart. Ka thonë Rasuli a.s. duhet më lut me barkun e durve, me këta do më thonë, me këtë pjesë, jo me shpinën e durve. Do më thonë, jo këto, këto forma, këto përdimna, për që kjo është me qëllim, do më thonë, jo më lut kështo e kështo e, këta dione, do më thonë, forma e muslimanëve është me ngrit duart. Qysh me ngrit duart, mas pari, gishtat jo kështo, po e afron gishtat. Kjo është e para. Tani, ose i man duart kështo, ose i bashkan. Dyjat janë të lejuara me lejen Allahut Azza wa Jall. Domethënë, ose kështu, ose i bashkan. Cilin do të bën? Edhe i ngrit duart kështu. Edhe këshyr në duart e tua. Kat lutesh i shikon duart e tua këtu, edhe lutesh. Po në qofë se i ngrit duart, që shka ndodhë me Rasulin a.s. që kur ka pas vështërsit mdhaja, i ka ngrit duart nda, sa që me një rast i ka ngrit Rasulin a.s. duart deri kështu. Domethënë, edhe në qovë se ndodhë kjo, në vështërsit e tua, Allah ta letësoft e të një moft, ama gjendja normale është ngritja e durve kështu, ose kështu. Të më thanë, e para kujdes, jo gishtat kështu me ilan, i bashkon gishtat, i afron durt, ose kështu. E, ajo që ka preferohet në ashtë amelien në Allah ta azuzhel, është që shpinja durve me kanë drejtim kibles. Ka thonë Muhammedi a.s. Allahu azuzhel, turprohet për robit tina, në qovë se ingrit durd me lutë Allahun Azuzhel me këthy durd thatë. Kështu që lutë në Allahun Subhanehu wa ta'ala, Allahu Azuzhel u apranof doatë.